dhe në shuk, unë jam Floria, unë këtu jam me Nisen. Së vidi shka kamerës. Mirë se ardhët, sëd kena me shkue në nëzër. Po që e kena ndërtu portelin edhe sëd kena me shkue. Vidë se e keni po subscribe ju dhe like në videone e fundit. Kështu që hajde Tina. Edhe këtu senet që na kam vy i kena morë para videos. Po këtu që i keni po, hajde Tina. Qatë ndurë. Unë jem nëdhër. Ajde të ashtë. Që e ju kalëzuva që është nëdhër, ko plët lovë, ko plët flokë edhe ko e qëse. Qërë për të ili atje nuk e harrojna. Nuk e hi. Në falë. Kena më bëhe diamond armor diamantet. Për në këse, në më të njëse këtë s'ko rol, vëq, këtë shumë në vinë në enchanted golden apple për me bot fire resistance, më shumë me bosu në love, falj, ka për me është të këtë telefon, kështë ku për shkujna? Të skurë shpërën ti të bojënës. Nuk përgjojnë asë një mabës. Të. Dikë është të flutur ju ju. Te i këtë që të flokë. Që të e ka gjukë gastë, po thamë vëqë. Në mëshë. Për të idin e këna leon shumë gatë. Shumë largë. Mënë qitë të qëka përnë. Gast! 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 Get away from the gast. E, po t'ju që atje keni gast. Në këdi ishta shumë. Oh, gast! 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 Më shi gjithë të të. E gjitha një zombi big man. Mu nuk përmba në hiloj. Edhe kore keni po ju nuk mush me qitë krevejten në qitë ven. Del, del. Ja, ta një nështë ambonimu me hje. Qamë në apatële. O qërë gjësë pëshë. O më ka shduk më e shë gjëjten. Më ka qitë shpot. Përdojnë në pikatë që të avlu ka janë shumë letë. O të një të? Për që ato gjithë në edhe me mirë më mirë. Për në gjithë, në gjithë. Një zombi big man. Holy crap, the gas is shooting. Ku
Кому макаш долг, мне еще джейтен макабосер. Steve burned to death. Si përshkrini gas mojnë një shumë palidje. Ti që përti shë do diamond pants. Edhe krejt sana, qërë. Oh fuck, what the fuck. Sam se bare kërdi. I hate this stupid game. I'm out of the nether. I am out of the nether. I'm a doll creator. Because I'm out of the nether. Ome dollë për i ljumë, kërej. Ome dollë. New creator për i. Me i nëndë, kishë mujtë. Masë ko e ndë purë, tërë më në garantë më në me i dhe nëndë. Po pa ko e ndë rajzë, a ko e. Kësë e a ko. Këde e ndë rajzë a ko. Ako, e ndërmina që a drëpin? Pusti! Ender pearls are a call. And the ender eyes. Sure, hallelujah. I'm drinking. When the glowstone dust you. I'm a golden nugnut.
So dobra boła. Ja ci już długo w Ender Eyes, ale ci si. Tylko Ender Eyes. Co on co my budu czytasz? Look at the world's tallest. Chalky. Ooh. Fort. HD. Oh. It's zoomed on my foot. Chyba no piwę, nie? Ale czy to? Mighty Battle. Mighty Battle. Battle. Co ja mu nie mam na tym instalu, bo no kabo. Są to orwy, no ty są to dzajkiesz, ma tak. Czaj ludzie, dzi to. To Mighty Battle. Shumë e furt, a din do luja tjera, veç i qatë këta njerët, këty më shava ti me luftu. Me mini gunner, brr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 
Вот, я не имею прямо, бо ты просто нормально. Пригласил. Я тебе меню вдачу экран. Мате, вони як он джейд Rocket Royale. Вони, мате, я перемо, ти. Кирян, вич пікейк, син. Здиша з кумешку, не покимаш. Co z tego mecikiem chodzi? Dwa jeleć pikajki. A jak to kaldzuła? A ja ma pat kaldzumuę. Nie na pora? I weźmy pikajki. No gdyż... Ten jeden hermoty na pat kaldzu, bo one kuprekszą, kuprekszą dżujkę. Я мушу, я не знаю. Сейчас ты выдрю.